Hidhe në qarkullim prerje të reja të kartmonedhave 205.000 lek, zëvendës guvernatorja e dytë Natasha Ahmetaj gjatë një ekspozite në Kalan e Tiranës, deklaroi se këto prerje janë më të sigurta në përdorim. Që ne do të hedhim sot për herë të parë në qarkullim, pra kartmonedha e re 200 lekshe dhe kartmonedha e re 5.000 lekshe, do të jenë më shumë se sa një mjet këmbimi. Do të jenë një objekt ku ata do të shikojnë edhe një pikturë, do të diskutojnë edhe për talentin e piktorit që e ka dizenjuar atë pamje, do të kenë mundësi të shikojnë edhe disa element që duken si të çuditshëm për të qenë mbi një copë letër. Fëmijët kanë qenë më kuriozët në lidhje me kartmonedhat e reja. Po, unë kam informacion dhe më aq sa kam dëgjuar janë kartmonedha 200 lekësh dhe 5000 lekësh. Prerja është më e vogël, si te 200 që edhe te 5000-sha. Elementet e sigurisë janë më të përparuara. Në kuadër të fushatës për prezantimin e serisë së re dhe hedhjes në qarkullim të dy kartmonedhave të reja, Banka e Shqipërisë ka organizuar ekspozitën 8 ditore në Kalan e Tiranës me qëllim informimin e publikut mbi pamjen e re dhe elementet e sigurisë të dy kartmonedhave 205.000 lek, të cilat do të hidhen në qarkullim në datën 30 shtator të këtij viti.